That's my basically the core part of the vlog. Ich spreche jetzt noch ein kleines Vlog. Du hast ein Jür erkältet, Poproschen. Ja, und so sind wir kommen auf mich. Oh ja, Mutter, das ist wieder alles. Deysem şu ana şimdi abone olayım. Vond i kryta krejt ma edhe mësova, e bona provimin, kena pastru, kena po baklobën, e kam po projekteve që më kam jetë me prezentu, dhe më thonë, gotë se krejt. Po, qësë se që i kini pojo vetë se më brenda një minuti ose dy, mu më ka desht gotë se një avë ose edhe ma shumë për me i kry. Po, e rëndësish me ashtë që u kryten, u krya dhe kjo ditë, por të se hangru më iftarin. Normale patëm plan që mas iftarin me edal në shoqen tem më shku me bo pak shopping për bajram. Po, ja nisi me roshi, shu që ta është nuk e di, po pres një atë pak nëse nuk nalët në shtabe nuk shkojna. Kjo të regojë dhe diqka, sot me Erina në kem për me bo foto, do më thonë, për mu. Për shkak se për fakultetin a duhet një loj kart identiteti, or kart identifikimi në fakt. Kështë që shkum, edhe së më pëllqej shumë fatët, po u desh me bo, kështë që jo të rekojnë. Po desh po prejsme edhe kështë me apunale që ja jo. Ta shumë me që me bo. Një me ndjese, u zgjubon, u zënë është edhe jo. Nuk e di, është halë shumë herët, po përshkak se jam fakultet, u desh mu zgjum. Kështë që s'kina që me bo. Kurse saj përket për dje nuk shkum heq se që jo nuk unal. Po, sot para thë më këthu shpe prej fakultetit, kam me shku me shëqëndam dhejri me domarkete, përshu e kësa më të vopla me bu një dhurat dhugl për Erinën, shoku se ka gjeru të më thonë, përdoj se krejt muaj në Ramazan për vetë si një dit. Kështu që dishtë me bu vetë si një dhurat dhugl prej meje,
Dhe shpresoj që nuk e shoj këtë vlog para se me po dhurat e në. Kështu që unë tash po puna gati dhe tash se kemi me i të vonë. Sot para se me dorë për shpije, këshura temperaturën telefon edhe thoi ke që temperaturët janë mirë. Më thonë është me dilë. Dula jashtë edhe dula në majtën, e? Kur e shofë, sa ka njësë në roshi, e marë tash unë albat, unë njëri sa vëra nuk bërë mo, e mo më rëdhina. Kështu që që sot në fjolle urtë, kur s'kin kuk, kin kom, tjera herë, du të me këshyrë edhe jashtë pak, se a ka dila s'ka jo vishë në telefon, po shka me bo, me për tjera herë. Ta i dishta veç se me jo të regu dhe sene që i mura sot, përveç aty në qokoladeve që kam jo të regu pasaj kur ta regulaj atë kutin. I mura dhe do qëtë qanë si kalëpa, në që në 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 tonë kështë, janë si plastiku të duke. Një e thyme. Shumë e bo, i kam tjerat. Shnosh. Që? Nëjse, janë që qështu, i mora të më dhe cupa, edhe këtu për shumë unë është mi përdur me bo puding, ose me bu njoj si kohemri supangle, ose me bu si mini cheesecakes të stofta, edhe janë shumë mira se janë përdoshme, të më thonë unë është mi përdur për senjerë, ose edhe në cëto miloj është puna jute, të më thonë i mora për afrësej gjësë dhe dënorë, më duke gjësht cupa, më pëllqyn shumë edhe, po, me në të përpres me buti qka për ato. Këtu në qajire kam qile dhe një dyqan që ka e me Babu Candies, ku aty kanë kësi gummies që janë ose bombona me gelatin, duke të thush qep, nuk jam shumë sigur. Po, si ato Haribo ose bebe ato që ka janë, po vetë se këtu janë halal. Edhe shkuva aty përshka këse i poshë të si form dhurate, si bëjshin e regulleshin për fmi për bajramë dhe mëndova që i shkon mirë edhe Erines mi ashtu njota jo paketa, po sot kur shkuva jo tha që du të me bo prësin që marrë me marrë nëjësër, po atë punoj ke edhe një vajsh që ka shumë sjafme dhe shumë mirë dhe kështu që jo në dha edhe këtë kutije nëse këtë paketin edhe falas që me i provu që edhe më thonë ka loj loj këtu nga ka përzi. Kështu që vështë dishta me i thonë, halim derit që. Që kjo u konë shumë cute, përdu këtë me karot. Dhe mina me muj me përdur këto dhe të ajo torta me karot, ka e baj. Po që më pëllqenjë është edhe kjo këto. Kjo arushi i vogël. Qështë? Do. Mira, ka me thonë. Lejla të vazhdu më unë kënë qëve lejlë, prap ka haru më jam të regu edhe 2 senë kërësore që dishtam jam të regu prej më fëllem. Dhe e para është kjo shisha e vogël këto, që është ngjyrë e kaltërt, po për është qëmë. Se për që kam dohet kjo, për nëjë video, për të qëka tjetër, nuk e di, këna me e pa. Seni tjetër është kjo... Kjo është fësoni që më ne kam lëtë për bajram, jam kësu si më kam fëmi, përshka këse jam kam të e kërku dhe më thonë një fëstan në qëtë formë, në fakt qëtë material, që një kod gotë, po në një që më pëllqenë edhe mu. Në qërë materiali nëse pësni nuk e di as vetë, po duke të se birë dhe më nuk o përë dhe, është shumë i mirë, më pëllqenë shumë, jam shumë e këzumaj. Përshëndetja, gjithashtu i blejta dhe një 2-3 sene që më dëshë në sot për me përfëndu. Më thane blejta një shirit dhe një qokolat edhe ato kemë të qipër me radia. Tash kam e këshu në tutorial në YouTube që me këshu që është me ndrejq ato kordelin se nuk mu i me thonë se më shkuj shumë për dore të sene edhe në fund kam e atërgu edhe gjendje në fundet. Shihemi pas pak! Qyqër e kryta o zotin madhë. Qash më prisikletit i kopa dhe plog. Nuk i dini se saran u kohë me bo një kurdel që ka gjithë vogël edhe apet shtremt që po levit. Po levit. Që po levis të naltët e posht. Ama u kry që qërë prej zotit. Ta shtjo të regu edhe si po dobe në fund. Që që shtë po dobe.
Shumë të këtë cute, ama kur dele kishim më të më konë shumë a mirë. Pas kena që ka me bo, që to e kena ndorë, që do për bojna. Dhe ka që ishte edhe për këtë video, shpresoj që ju ka pëlqyer. Unë tash kam shumë bua dhe editimin e pjesës mbetur videos. Disha me urua dhe pjesën e fitë bajrame dhe shpresoj që sot ju ka pranu agjerimin. Dhe po, ka që shpresoj që të kalonë një ditë bukur nesër. Kalofshi bukur!